taksa e ndikimit në infrastruktur nuk do të jetë më kusht për legalizimin e ndërtimeve. Tre deputet socialist kanë dorëzuar në kuvend një draft i cili e heq detyrimin për të parapaguar këtë taks. Ndryshimi ligjit në taksat vendore ka ardhur pasi procesi legalizimeve në vend dhe projekt ligji synon që të nxisë këtë proces duke hequr detyrimin ligjor për të bërë parapagimin e taksës së infrastrukturës. Deri më tani, të gjitha ndërtimet, përfshirë këtu pallate apo shtëpi private, paguanin 0.5% të vlerës së investimit si taks për dëmin që shkaktohet në infrastruktur, një kusht i detyrueshëm për para lëshimit të lejes së legalizimit, që prej vitit 2018 Agjencia Shqiptare e Kadastrës miratonte lejen e legalizimit dhe pas kësaj njoftonte bashkinë, e cila për llogariste detyrimin, ndërsa qytetarët ose bizneset bënin pagesën për të vijuar më pas procesin e legalizimit. Në relacion, theksohet se numri objekteve të legalizuara gjatë vitit 2019 është rreth 3 fish më i ulët krahasuar kjo me një vit më parë. Sipas të dhënave, rezulton se në vitin 2018 janë legalizuar mbi 17.000 ndërtime pa leje, ndërsa gjatë vitit 2019 janë legalizuar vetëm 6.200 të tilla. Sipas argumentimit, kushtëzimi për të parapaguar taksën e infrastrukturës ka penguar ecurinë e procesit të legalizimit i cili rezulton të jetë nën objektivat e vendosura. Deputetët që kanë propozuar ndryshimet në ligj janë kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla, deputetja Evis Kushi dhe Klotilda Bushka.